A e di kush është sekreti i njerëzve që po bëjnë para sot? Ata nuk po shesin thjesht një produkt, por po ndërtojnë audiencën e tyre. Dhe kush është rruga më e shpejtë për të ndërtuar kësi lloj audience? Është nëpërmjet një videoje çdo ditë. Çdo ditë duke postuar nga një video që ofron vlera, eksperienca, prova dhe zgjidhje konkrete ndaj klientëve të tyre. Imagjinoje pak, për 365 ditët në vazhdim ti poston 365 video, nga një çdo ditë për të rritur audiencën. Pas një viti, nuk je më ti ai që i kërkon klientët, por vinë ata vetë te ty dhe te biznesi yt. Dhe nëpërmjet panairit online ke një platformë ku mund të publikosh dhe të organizosh biznesin tënd, ku klientët vinë drejt atij biznesi nëpërmjet videove që ke postuar tashmë. Pra, krijo profil profesional për biznesin tënd, që edhe klientët të të njohin më mirë, por edhe të rritësh fuqinë tënde për të shitur çdo produkt që ofron. Mos prit më tepër, por komento videot për të marrë 30 ide videosh që të mund të publikosh çdo ditë, që të ndërtosh audiencën tënde sot.